Por është një gjë... Ha? E di që po bën. E din ti ça po bën ajo? Ça po i thotë, kam përshtypjen. Po. Është një problem. Që mendoj që e ka vënë re ajo. Është e fikti? Jo, të është e fikti. S'mund të flas. Se kam drejtuar. E, ba, s'ka lidhje, a? Po jo, është problem teknik, kam përshtypjen. Teknik ku? Që besoj që ka ajo dhe prandaj po vonohet aty, se s'besoj se ka ndonjë gjë. Ka problem personal vetëm. Jo, jo, problem teknik, teknik. Se s'e besoj që ka një problem personal me dikë këtu. Ajo s'ka bërë diçka që të zihet me dikë përveç Senos që pati një muhabet me të, më kupton edhe kaq. Seno? Po, sepse Seno i bërtiti Selin, e di ti, pse po qante Selina, e di pse po qante. U, u, po, po, mi po si, po, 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 Martita që zonë kam kalu, 600 milion gjona këtu. Po isha, unë erdha mrapa se isha te dhoma rrëfimit. Edhe nuk ishte, nuk ishte good, kupton, gjithë situata që ndodhi, kupton. Edhe Ajo reagoi, unë i thosha boll, e kupton çfarë po them? Prandaj unë sa kisha mundësi. Nuk u mëshova shumë unë sot, sepse ishte një pjesë që, kupton? Që unë sa kisha mundësi.